Spa ka lëshuar 15 urdhër areste për inceneratorin e Tiranës pas e të nisura për zyrtar dhe zyrtar të Ministrisë të Mjedisit dhe Bashkisë të Tiranës. Ishkru e Ministri Sali Berisha tha se këto urdhër areste nga prokuroria e posaqme janë veç se një mbroj për të mos të të shekulit, të në gjerë emrat autorve kryesor të vjedhës të shekullit, ku si pas ti janë e rion dhe i dirama. Ky mandat kundër ti dhe mandat i gjithjeve se qajna të pesmet, merja të pesmet, tre janë të 12 janë të vjetra në ato mandate. Po pëse u përdojnë ata, pëse u lëshurën? Ato u lëshurën vetëm për të mbuluar, si mburoj për Erion Velin, për të thanë që ja, 15, e më këta banë përbojnë përpunojnë, popon, po të isë mbrojnë të Erion veliaj me to. Berisha i petur mbi dekleratën e të ngarkuar me punë në ambasadën Amerikanet David Winster, refuzoj të komentoj një person në ngrata, kreu i rithemelimit ju përgjishme të një të monedhë. Ajo, si që kuptova unë atë intervist, hiqë pjesën time, ështër, ajo lidhej me ishte një përgjigje kunër rezikut anglo-amerikan të edirams të shpalur në kongresin e partisë. Ju e vutre, e kthej termin anglo-amerikan, termin e përdorur nga ati ti shpirtror e nverhojgja. Vjetra mbështetës të krye bashkjaku të zjedur të imarës Fredi Belerit e një kosisht të fajsu e stomones, unë blodhën dëmën para spak për të protestuar për të drejtën e ti të mohuar për të ubetuar si kretari bashkis. Në gjukatën e posash me kundur korupcioni dhe krimit organizuar, unë bajtë sa ansa e radhës për Belerin. Në protest, u përfshinë dhe përfajsu të së demokratike lokale në degnimar dhe përfajsu të partijës e bashkimit për të drejtat e njeriut. Pjesë marse gjithashtu në këtë organizim ishte dhe ambasadori greke në Shqipëri, e cile e kanë ndjekur me shumë interes këtë qështje. Më erët për mes një mesaj në rritës sociale, Omonia mone ju bëri thide qytetarve që të marrin pjesë në protest, në kauzën për të mbështetur beleri në marrin përfundimtare të së drejtës për të kryrë betimin e ti si kryrë bashkjak. I marra më 14 majzë gjodhi kryetarin e bashkis, gjdo vendim dryshë nga i që do populli është i papranueshëm, koa që talet të, të marr fund, thuët në postimin e omonjas. Një aksident është registruar më gjësën e ditës e sotme në rrugën e kombit në afësit të fshatit blinisht. Mosoj e se gjash mjetek duke përfshitën një trailer të tonajit të rëndë, janë përplasu me njëri tjetin duke lënë të plagosur të persona. Nga pamjet të sigura nga vendin gjarjes, shqiet qartësish momenti ku të gjashtë automjetit janë të dëmtuara, e përpasoj vetëm dy shtetas kanë përfunduar të lënduar. Ashtu si që bëhet e qartë nga burimet pranë policisë, Grisa dhe Migula e mëngjesit janë përshkak që mjetet të qekullen me në vështirësi, ku disa për i tyre kanë pësuar rëshqitja dhe gomave dhe janë përplasu me njëra tjetër në ashtu dhe me barjerë e rrugës. Ka që ka mjaftuar që këto mjetet të kryo njët kaos të matë trafiku, duke paralizuar për 60 minuta lëvizin e të tirat automiteve të ndodhura në këtë segment rrugor, ku nduaj dërjurja policis për të bërë të mundu në e qakullimit. Marvesha me emigrantët për Italini i bride që të miratojt në sasën plenarët e kësaj të ejnëte, pra më datë 14 djetëtor. Kjo është vendimi i grupit parlamentari Parti Socialiste, i cili ju mblot paraditën e sotme me dyrë të mbyllura, dhe vendosi që ta afrojme një miratim, pasi ishte parashikua që të miratojme anë 22 djetëtor. Në lidhje me marveshe me Italinë, për dhe dhe grubirë themelimit kanë depësituar dy pat di në gjykatën kushtetuese. Më 14 djetëtor, bretet për ashtu që të miratojt regulore rreku vendit, ndryshimit e së cilës konsistojnë në preshtimin me dy muaj dhe deputethe që bëjnë kaos në kuvend.